marë onë nuk ka mo. Në gjarë e ronë. I njëshnit? I njëpëmi, kom misibili me ta. Kom gotën e vlajtë. Për të vlak të djallit që e vrav babën. Nuk e që mi bo, kësu ndodhin të gjojna. Hajde gjithë, unë zdi që shpikimi tjepë. Kësaj nuk i thonë vrasje, kësaj i thonë tragedi. Regull, për dy palë, ta kuptonë, e vaj që iku, e vaj. E i kalon grun me tre fmi, këtë djali që vrasje. Tragedi të gjesh mas 20 ditëve, të gjesh të më stregosh. Që të sem, pa fjallë jemi. Shumë turt, shumë këtu, shumë punëtor. Zdijet si vjen jeta. Nuk ta jep të përshtypje? Po s'ta jep të, është kriminele me vra babën.